Ne mundohemi që të krijojmë një mjedis sa më të ngrohtë dhe mikpritës në shtëpinë tonë të vogël. Që fëmijët tanë të rriten të shëndetshëm dhe të sigurt, por... Ky është tiktaku im. Veprimtarit tona po prishin ekuilibrin natyror dhe po shkaktojnë katastrofa çdo ditë më shumë. Ajo që po përjetojmë ne dhe do të përballen fëmijët tanë një të ardhme shumë të afërt, po bëhet e pashmangshme. Krizat klimatike dëmtojnë më shumë dhe më shpejt fëmijët si dhe të ardhmen tonë. Nëse nuk veprojmë tani, do të gjendemi përpara një katastrofe natyrore dhe njerëzore. Jepi shanse jetës dhe mirëqenies së fëmijëve përpara se të jetë shumë vonë. Reago tani.